Ia spumă-i. Paitez, paitez, paite ciumoi. Ceachibre, ceachibre, tangite dolia. Ce? Që së mblen më knoq, këna konë të e pol një ondër. Në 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 dorë sëm këtë di kështë të martu. Sa gjërëtia, sa të polni. Ceachibre? E paitez, hajtë presë të e kimi shiqin e furë, që jem su me tërka furë, ka e t'jem fshat. A më nëshme ma që i qëto? Hajtë që në. Gugunov, e në krim i qkrim, në to me su në qirë. Muso, maris, tani t'klitikojnë. Po për thë i thonën. Qështë e thënë, me ja i thonën e qipë që? O, thonën, bre, po thëmë, hajde pajti se djej kom gjithë. O, qëfar thëmë, në është brënditë sëdit, këtë veshtaq kjenë, ja, me thëjt në gjitha, me flëk në gjitha, me qëpik në gjitha, krejt plastik, tani kërvëlloshin deti, për moj ke ujna e si guma. Kujdes pajtes me fjallorin si ju këshyrin fëmija. Ani qka? Se kur gjëstash ty e ben, pës qka është e vërtit, a që jo dhem juve, ty bena këtë mësime online s'pëdhojme? A ne thëmija, për që ko shpia kalëzën thëmija? A na ko? Që që atë e lash që mere edhe do keksa, jo në bemi qëto në tavullin? Keksa është bre? Sko keksa? Ja, more i kom blej dy paqeta, bile me kësi dy randë dhe double. Të që i ke bletit, ja i kam gjua, ketë mbërlëg. Mbërlëg? Pse, amora, jetë normal? Qka bre, të ja ështëqime të këshive dhe me hongëra? Qa për mi hopë me i sytë ashtë? Ja, më të shqiptore, më një patriote. Sot dushtë të heqin toksën, a ka thonë baba Gjek? Pas prëllime vendore me hongër. Në nësti që shke këtë zumër të mi ble, që shke këtë zumër të mi ble, ha? Që me ditë, baba Gjek, që i kja rosë, ti rosë gishtat në fëtet qëte mi vjela, më rëdhesh! Erçani! Ani kështë e po të kërmiz, në ani kështë e po të kërmiz. Hajte, popa, më i dëllë! Për këpër unë kë nuk më asdire. Nuk tha, më i ujko, po tha, ho, Erçani! Qysh? Qysh, bre, vjehri qen, a? Edhe pse hiç keç nuk e ki. Qen, qen, po mirë, po qen. Jesh bërë, më rahat, po më kam po fojtë qështë. Po me ta kalëzu që? Ki ty, që që kënë? Ajë që të kalëzu që? Ti e popës qen, a? Ani, ka pja të kafera të edhe shkë shpejt që minajt, he? Popës sa kushë me avojt kafera ta? Qa s'pithu një bob qikës t'ju për unë i këtë për tërshi? Po, a? A po, baba, mu për të shi në tegull me mështia i kesh proje. E me bënda dhizë, bre, që kush për full, bre, ka për e zhja të kofirat e shatë e mija për kofirat. Vesh pijat, mi do. Ma më në vesh, vesh pijat, hajtë, hec. Normal që veç tuat se s'lejoj unë e shatë e mija me misil maqina me tuat. Ue, o, Gjeka, keni orbi vërumit biznisit Stambollet, a? A moj dujta, o ljata, që shkallim, e, a hëngrët ke bopa, a, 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 qka bre? Të një mëna mu e blikës se kesh në të rezin dë zemë. Jo të hëngrë. Këti. Oni, ujë, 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 Gjak e hongrën forën, Gjak. Që është mama, mama, që është të situatën në sekuracionë. Që është në rekesh se povrëtë në o Gjak. Ku, ku, po këqyri, po këqyri, po këqyri. Po këqyri, Gjak. Qka? Zot, që si t'kisho kof, që që shtë që, a e din që atë kisho e vot, kisho për qof, një arën që ka mor mali, a din që pja e mor mali, dhe jasë në për qof. Po, bërë një një është, mos më më trekë, se topit pustit këpër. Hajde, ecish më posh, familjen, ecish më. Qine e? Ti be kërësu më shëmen. Fenomenal, Jona, o zot, këqëri vribut mirë. Ka është të kesh sa ajo thio për kësi punë me njerë e mërverë, Gjek. Qëmë në rësë, qëmë në rësë, Gjek, qëmë në rësë. Do në gjyfër të këngë. Ec! Hajde, ec! Qu për që tujt, hajde, ec! Ec, po qona, për që tujt, nes njetë se kom qohë vetë. Gjohna? Gjohna? Hajde, ec, po është familën? Shama! Hajde, ec, ec! Jo, këtë kafe e një,
Veç këtu të babës gjek familjo, se s'pë dëna e hujiq ka alarme mi përzime të babës gjek tisho. Për këtë kanë zënë gjekun atje me në i një. Qa ka lidhja dhe babi e kanë zënë mamin? Qyshme me ka dhe kanë zonë? Da, doj, qyshme kanë. A njëri kur dojnë me në zonë t'i kanë vedojt, psa po menon që shok t'ni mojnë, a veç ka gjenë o zonë. Hajt bre, hajt dhe më të rame, që udej sa t'i jashtë? Hajt shkë një kja vijën sërëm, hajt, si e pasin për më. Oh, kallë, babi e momi e për përsh për më dhesh? Hej, në kam e për shë që jo në atë mozën para klimaksin. Ha? Po, dhe, që shte halagjin, i kish munu aeroplane, se aj pilote ja u kish lëshu klimën maks. Ha? Klimaks, ja, qëre, pajtes, për ti ma, une deshat aty në mbaja, edhe për ti shtin maqin e hajtë të lëshëje, O, halagjin, atë vita shtin maqin e në rrim. Që e blik, dhe veta për një maqin shkojnë. Magoj. Ja, që i tisha se a përshen që farë gjendje është borkin, bërë këtu pone, shtotin e nëzone, kom me në e bëni telefon, se të qenë ma diron. Bobi? Jo, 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 mësë shko se jo nervos. Ku keni vetje? O, dojla, me shi qajnë pak më ljodhë, shtu me shetit. E kom shetit, po jem ljodhë, më këput blik. E që shë au ljodhë qajnë atë? Unë më në më ljohë, sa ishtë ljohë pëqena, e s'po t'i ke më ljohë. Ljohë. Që po kjesht blik, hajde të regona që po kjesht, që ishtë gjithë se bashko këto, hajde. Hajde qeshin, qeshin edhe jo. Që marë tupi, u dojnë me shëti qani, në qani pas ka shëti ty e zjek, hajde. Po, ola blik mi edhe ki. Sa e s'ke për para me, unë e moqë për masë të, hajde tani ka shkaj gajnë masë ti. Ajë, në mërë pasë e shëtit mu, a për shëti! Ej, njerës, a është ajë qani fri? Jo, ajë qani ka dek në hakë, së ke, babi. Ajë, jo me parat qanim, po për këtë qani që i thëtë, babi, atë në këti që i thëtë sharovi, këti bingjit. Po, e këm lidhë së të paraderes. Ani po dalë me shëtit, babi. E përse po kesh, ne? Ashtë more këtë të Kosova me shëtit qani, na? Jo, jo, qaj nuk i ka shëtit ti, po qani ty ju ka shëtit! Një dhe, se nështë të mamësona dhe Prishtinën pak, se që vish mrena të nejtë, halo, ju më rritë. Hej, odi, a shkom bre më ma qërë një qomështë? Ta su më në bojë, aja... Shuj, aja një veblik? Shuj, shuj, krevejt ju kam thirë. Ngëllë, hamde, po dhëtë, hajde, hajde, mrena, hajde. Hajde në zima frujme dhe përmë bërmi flej. Shkua, blik, me sajon shkës gjina. Okej, pra hamdi, prej sotit nuk kam e të thirë di heq, po kam e të thirë ham ham, tongë ham ham, shkova me blikë keksa ham ham. Qek e hongre më pasha sotit. Qek e hongre, qek. O, qek. Zemra jam e shpirt jam. Ljot, qka jam falimderit, qek. Falimderit që ma ki plotësu dëshiren që më ki qumë balit. Zemra, adin so shumë më pëlqena i vena. Dhe te për ishi mire. Dhe andre kom pas me shku edhe ti më tjove, zemra. Edhe ato befasit që mi ki bo. O, jom knaq, bre, jom knaq, zemr. Apo? Po, zemr. Ko që që am dull, Gjek, që kjo thot që so mirë pas kem dollo, Gjek. Po bre... Ti për mirë. E, Rabi, posh fame në një sen, po du me thonë. Posh, pse dërshë që shtë, në fotografi dërshë që shtë. I zamër, po qështu i kom po ato femnat në Instagram që po dollin, edhe unë që ashtu mande dërshë. Qka? Qka, Gjek, keqa? Po e mërë më rekomenu, dhe isha mos kesh gjenë, a i kënë flesht, e thash jetu e këshmire, e to ka hjeka. Kuj karon, men, a i mërë veti, edhe pëse pëllë mire ki, jetë skipaj. Se qështu kur i pason tjerë qorazi, ma ndaj bosh ljop. Një bekam edhe një zidane ka bonon atë. Por me pasun që the, bekam jo kon pasun së bom. Pe e funi këtë këtë jetë, pes lejtoria që i këtë pikshtë, frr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 
atje në natë. Nuk e po ta fjallëm për ato, po nëjse, hajtë se... E zëtë... Qërë! A ta me pak fa mësirë dhe mishtinë e që! Dhe të këtë gëtë atë ki! Kërë kërë falje.
Gjekshetra dhe biznesmeni kinez Jiang Zhiyong, pronari firmës ndërtimi Gzeng Gzuang. Mora këto e këmë lezu njerë. Gjekshetra dhe biznesmeni kinez Jiang Zhiyong, pronari firmës ndërtimi Gzeng Zhuang e qyteti Guangzhou i krajinës kineze Gzeng Zhuang, pas sankcionave amerikane ndaj kësaj firme kineze kam patur të takohen për nënshkrimin e marrëveshjes në Stamboll. Mirë po, Gjekshetra nuk ka shkuar në takim dhe ta ndjekim prononcimin e biznesmenit kinez. Gjekshetra është zhuang inzë zhuang rë guang dë muang dë zhë cën guang e tanga uen zinga guang. A një veron, po ty pas kësh lajfit të daj, po kjo kondem kështë që mi mashtru këta shpisë që mësë më në orë për masë më në avlynë deti, për që e të fëpë t'i paskë është lajfit. Po, ama, Gjek kë e ka morë seriosisht edhe është ka të pretë, atin e dush me thirë, cera Gjek? Të fëllë mëre, po, në më të këmë kryme tonë, më të këmë fëllë, ajo konë. Po, jo, e rabi, pa jo konë para një vjetë, ajo. Ha? Thire dhe? Në zusu për thirë, po, më të mëre konë. Sa pa që fusi fusi fu ma shim së të kjo në bëka të janë ja. Që në të në kanë të në të në kanë të një ja, po në kanë të në shën të. Shim së vën të. Se fusi fusi fu. Që në të në të janë. Rabi katastrof! Qka? Katastrof! Qa po samër pra? Po dëf ka më njës njësër për kine. Për një ma, yes! Po vi me ty, Gjak. Po, po, tjenjën, nuk bënë rabi marë se vetë du të me shku. Vetë, më më le vetë me shku, po duhe dhe one Gjek se kom qef me po kinën. Një rabi, nuk, mo nuk bënë rabi se pasha familë me bu me shku të atje, vishë ta morën ka lopin rap, kër ti bëjnë një tri si ti falcë. Tani kër të vjenë këtë, vishë kër ti shetë tri si vetja jëtën. Jo, se masani imun është ti me do ashtë në e njënën pja të në gjelozoj, jo. Hajtë se punë madhe dhe më smanë, kina jërë tjetër, shkojmë në kim bashk, po dhe, edhe është të bëllë miru, knaqa, mbali, bile, jo më lodhë pi knaqësis, bile s'ko mas energji moa, pëden me shku mu knaqë, dhe një argjek zamër. Unë përshkoj pi marë senet që i kom blet trejat, edhe po këqyri qka duna me qit me lo, dhe ma ndetë ati gjumi në shihemi, okej? Hajtë, hajtë, fusha pja për ta, ja. Hajtë, për s'ki faj, vada zamër, s'po t'bjen heq me përshu. Oqe, Gjek, Gjek, oqe. Që nga përqyreve kështë s'po të shohë. O, Gjek. He? Lekun. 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 Ani, masë të 500, ti jep një 500 lek. Masë që the. Se? Aura, aura, Gjek. Ha, që është? Po, shë thonë me. Ko je gjelëze? Po është familën a jenë normal. Qësh më nëma gjelëze hrumë pëtja. Qësh, ku për të tashti me shku? Maldive? Qa është ata? Plozh? Qëfar plozh? Fare e më një pas ka që ka njën e me njërë gëvan. Po, ja, ja, nuk më i me ordon atë me të najtë një opë që e të fëllë. Jo, jo. Vjënë një atë rritët se në zihna, oj, në gëmë. Në zihna. Po. Oj, e vrej në roba të se në gjekë këto. Thëj është. Që është, ati qka, me reti në i shëqje, e shkëm ti ma herët, po, e, tani, po, tani masanej, on e vi mas një atë rritë ditë. Qa është, e që ej, që që po të thëmë në ty, ki ku i dësa ti këtë shkesh me bëmë të jujsh në i këshë najsen. A më revesh, edhe kur t'le u shkëtë në plozhë aty, vesh jetu me atë tongët e gota. Më revesh, se pa shafa me këtë komën të thej. Qa është, hajtë, du shënë. Për, më dënë, e di që shënë dënë ti, hajtë. Hangarë e dënë. Që ka ka bëhe zez dita. Po qysh mërja shto? Jo, i nonën e post pa paketun e pa vi. Jo, s'kam qa lirbe i nonën e më këtë. Hajtë se që su m'len flejnë nga qak pullave. Ha? Po hajtë se shkajtë të t'milë se i nonë. Po qysh mërja shto i nonë?
Po ku i patë me të më rithuri? A, bre, që e këm që atë vlo pëdoll. Qysh i gojti pak leu borit, a prishtinosit. Po, qysh më i nëmë ashtë? Po, pse nga i kjo i nëmë bo pënaj? Oh, ku, jo, erdha i nëmë nera për hypi maturit, po hi për kalatec ka brona. Po, dal atje nalë në balaban, dal të katuni jënë, të fabrika kofës, po. Qa ko lidi që shtatë zone me ma të rejnon? Pajtë me se këtu të Prishtinas që e këqyrin, këtu shtyhen bile kush përbën marihone ma shërë. Ha? Jojnon, unë sënë rikëtë, irdha. Po që fatë mëj, me bo me morë vesh këj më kolë këj të rante. Po dhe, këjnon që e ka rejtë gjysën e Prishtinës. Po dhe, po burri ropës. Ha? Hajt, ojnon, po hajt, veç po bëj diçka gote e po vinda ke kajnon. Hajt, hajt, qep, ojnon, qep po vinda, qep, hajt. Hajde, kaj shike! Qërëve që shta që të gozë, je për skipaj, je skipaj, se jem suna në vetërën në 100 metra largë shpis. O, zavën s'mi njësë herë! Pasha familë me të rëk një, këtë e din qëfare rafsh flëkt fenerote në vetë. S'da t'lë me shë që që më kanë pru shëherë, e më kanë hjekë pe boglav atje për më fëllëte. Edhe në të qërshim na, me njerë pak si të lëshëhësh, me njerë këshyri me të ofendu, me na folë, hop! Hej, hop shko që t'ma një qaj rusi, da se tërkishti që petojnë, ata t'indis, morën me Fort Kines. Nuk ka qaj rusi, veç kofit Brazili. Dani, qëfar Brazili me posh familën? Arna i sen vendëre. O, kem do kofit Kosovës, për e këna shtik të mveseqi, se në masi si kem sponsor, zbë mu po lëgëja. E, atë të jo nuk po bëzër joli, mu bë pa sponsora. A, Jack, që shka lukë një mendeti me Robin? Qysh? Me, atë keni zi. A, që atë jenë në ferume në biznesin së të mbëlla? Po, se ka gja ishë të nëzi, adin për mënaj kështë ishko në zhek, ha? Po, zhek, po. Halla varë gjendë, halla ishim po së do zollë. Ha? Po mënaj zollin, qëfar asfaltin, me qëfar zollin këshin bë tinta, ku si mjero shpiz për dërë tretështë. Bravo i kurta, ha? Bravo. Hirë. Sa të gjenë ato? Hajde. Që kofën, ty mirë të bo, brevlofi, ja? Fali, me ljejtë më të raqëm. Në shpisë, për ti të shkatorë. Gjenë? Gjenë që kibre? Qo mërë kë farëkin nga voj mërëtër paprof, ha? Qa kibre? Qësh më zvekon? Qësh më zmenkoj që që je ka hjeq, je ka mdhime zhëvë lovë i jem, se ti e të na mojt neve. Se na sens këshim mujt, na këshim dik, unë i sa për neve, a heshtë si jem dëzat. A ti e të jetë qësh, e qalë shetë ti edhe bukën e nëzirë pikurit, a në së pëta dim, heqa. Dhe në si të artiste, që e bimë vetë mej, tash kishë përja. Dhe i që të jetë. Qëka pëtën? Fëllë, qëka pëtën? Së për dy vëllosa e më vesë, thash, pëse së përshkëm përshim dika në ndeti? Po që, po qëkaj? Me që i ropën a petë, aha? Në petë? Gjerë, për du me thonë, me bëme që tash, tani aja lipa petë. A,
Po, dhe po, po, se ajo koqe veç diti, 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 e për që ta ha dhe gjelë. Jo, loj, dhe te vlovë, mirë shkër me shku me poshu dikën, se e lëdhë, shkën, merë në i kënë tjetër, merë afër ditën shkën Maldivë. Që qëre, që për folë mërë e? Ja, une, une, kuku jënë, s'jam mërë momë, s'jam të bërë në asisane, qësh më gjemë. Jo, s'jam mërë, ja, jas, këm lanë në këzë punë. Asë mërë të sektar janë nëse këtë të fëjtë të thonë, që mërë që kjo punë nësoj të sekretarisë të gjikët, 22 vjetë, e re, me gjep të vetën, me rinjë, me bënjesa me krejtë. Tanë edhe përgjële zënë gjinja, tanë edhe shëqët e veta, pedak mëjnë, tanë i pëmë thirin, gjeka mënesh, tanë i mu pëmë dhimën e... Jo, jo, sto, falti, këmë domë të sanë, e nështë falti. Jo, jo, do të një qosë familjes, dramski. Ja, ja, i këmë domë të sanë, ja, ja, për të sanë... Qka he, lapa, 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 hajtë mëre që ti 500 euro këtë, që ti se kom një t'ju fënë. Që me që është këshirë? O, në rego? Më këtarë, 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 pefte! E, këmë më pas keni jetë me telefonat? Dresë që t'hiftë. Hajtë, ani, vëqëre, për t'ja 500 euro, për që keni jetë mësë me fënë, edhe 500 euro, për t'ja me bëra bia në ajsenë, adin me t'i shumë, Matrolova, mërë vesh. Mërë, hoj vesh dje, haram i kje. Ma mirë ësë aja. Mësë ma bojti më gojlën. Mëmësh, mëmësh, qëhemi, niko, qëhemi mëmësh. Pëta Allah. Ishë më te, papam, qëhemi, ka hup qëhemi. Ma fështu me nga të fëllu? Qëka? Ti e ki që qëhemi me hupa? Bab. Pa bre, pa, one, one, e kom qitë qenin me hup. On s'pët qes ty, e pe qes ato qes dhe me fërën. Shë. Që më të ndjo lëpë jashtë, një. Ashtë pëse e lypa, e thira të tri herë, ato sa e këmë thirë në e mru, vika të përke, ahu, ahu. Ahu, e ka pos komën e i kalim koma, djollim, u konë qenë mëra matës. Në skepti, unë e kishë. Ko ka për që këtë qenë që shtë? Që e mërë ko... Se mërë po... Se për dhije kështë të si minut? Qka? Mos ma kini do qenin me ujë dëvëkte, mo ka zvëk një qeni? Ka dalë, se është qeni ati artistit këti këjshis, a i minuki. E ku qeni pra? Se dhije pa vëlloj se këm po, unë... Që? Unë me të pita ty ku është qeni, qënë? Me! Rebika, mërë, Rebika, ka mërë me shëtit, ka dorë me shëtit qenë, hape shëpët! Shëta shëpët, Rebika, të në përë. Shoma se hukë se pasha familjen këtë gënja vë shki. Gjashdo të mërëm ka kushtu që e kumë pleqat qenë, bëj. Këdhëm për këtu i të këni këtë dokote t'i ka. Ta ki po qërti. Mi mërë, ti nërmalë, o, zavëns, minister 60.000 ojre mi dhënë për rëdhëm dokote të qenët mi jashit. A din që mi qatë tërë pore, i kishe bëjt 6 shpija, fukarove dhe ku që shëmë bëne nërvaza. Ka dalë, Arzit, ka dalë. Ka dalë, pëse po gutur, pëse po folë. Fali bre. Që? Na këna bu reportaj që është që kjo vlahojët, ka fillu themelet e 45 shtëpi, villave, para 2 mujve. Po s'pa në lenë mi publiku, tale. Po, shëtë me më folë, se mu duhet që këshën kry tap që për gutna, a për shëhamdi, 45 shpia boba jetë, zëvenës ministri për për, që ashtë bre brava, a, ta shkeni mi shkip. Shkën bre mi shkip? Shpia. Ja, kështë në bëdollë, a vështë dhe këtë veqa që nga të bëdollë, në për të shkje për shbija. 45 pjesë që i kom arru në shenë gjenë, ato i kom bëm dhillat për mi shqit, mi shkjep. Që këtë mi a shkjep, që e më kanë lenë bërë që e të bëllë, që e për t'ja shkjepi. E unë që për lëllë, atë e zlo për fitaj të ndirin. Ja, së ka i bëndë dhe rëtëvoni. Asë mu së për më bënë. Pse mërë s'pa i bënë? Pse s'pa ko kush më mashti një impëls? Më ndrë numrin? Qysh. Qysh, e qysh dhe? A, po e paska në në beka telefonin? A peshe halacin? Përë, mos... Ka ikë që janë i me kërpeshe tash kja e ka nëllë të telefonin se tu të të morë shpe. E mos i ka hup mërë që janë i mërë, hej! Shta që t'i me që janë? Policia! Po!
Policia durt nalt, rrëth jam i gjon, ketë në të na ond, ha, ha. Së ka bënë, provën e be provën edhe jo pak shëra mësë për... Kjo e provu jemi, që së ka lajmë rovët. Po, hajtë bre, hajtë, mësë bëni ma zëmbre sa i qenë është... Kur nuk e harën shpineve, gjithmonë këthejet qenë. Wow, o... që farë që në vlogu. Që në vlogu? Ue, i turqis dhe kokëtea, u se pas na dit. O, që në vlog, thash, kësi që merit me qenë. Qiko, kujtjes fjallurin, se të arrestoj që sytë kalanicat verdat qezin, anje! Veterinar, thuhet. Që? Po letë së mërejo më ne? Morane për të mire po, ta otis e... Republik vetë shnallësh. E për të mirë po. Për të mirë po, se vërtet, është shumë e vërtet, zunjana. Unë nga via tje, nga Bjeshka, ne luajmë shumë me qenë. Bile, ne për Bjeshka tje luajmë shumë me ujqi dhe me ulkunja, luajmë shumë. O, oh, qëfar, tu, për që dhe më djali krejshnik, kështu djali fort, apo kuptan? E zdisa herë atje në për fshat, dojnë, e kemi gjetur duke thidhur gji në ulkunja. Arenini? Që t'kisht leje kë, pane a nja 2-3.000 vjetve, këtu i kishin thonë në rëma. Përgjive, po me ka pa thëlljën e pa qka dinje qka është vidi që e këtu senë. Ua qeni, ku është të ti? Hej, mërë mësë më ngritë muzonin ti, si e mëzave të finisër, qa për duke të reti aty? Hej, bi! Mali, veç pak, poliq, s'po t'vjen mara ashtu mësir, nuk është zavend së ministrë sëtë. Po nesër t'kallëzojon e ty qka është. Zemre, me shpirt, ja. Besniku ju, më dëshnjë. Qa pak? Po keshë e ropë se e lëmja ti për gjekon. O di më s'kojt, bre. Pa e si shkon të dojtë edhe e mori njo. Ni me o babë, so qeni më reshtë të dojtë. O, ma ti e din boba, po. Në foka më shëftë. Ku qek, o sot, ku qek që në ka qitë, bre? Qo? O qek, bre, zamër, polic, a mund është mu këthy pak a nej, se kom një biset me burin tem, kështu private, falimderit, shumë, qek. Qek, a din ato diamantat, i kom shef në koloret qenit. Ha, ha shumë mësë. Në asë mësh, e ke hek pe sefet diamantet, me so men mëre? Po, dhe Gjek, po, kuru boq kjo qeveria e re që e rëdzun të ashtë, u të të shamës për në hak mërë. Shush mëre, i ke hek pe sefet, bën mirë në konë që aty në sef, aj sefe është i sugërt, aj ka njerë me bën në mëllë këty me të kopë me të rosë që aty në sef. Po, pasha, familën ka njerë e bëllë dhjeni farën i shbi, ka njerë e bësh komplet, kështë je krejt e meshme dhe përdu me thonë që a kene me më këto pip se në tranu. Ua, thash mësë përdu me thonë i fjole për ikën qëta 3-4 kratilësat e gjithëllërë, Gjek. Mera falë, vazhdo. Shku në bimë sa mërë mërë që shmë i kërë nësat e dike i pesi dhe ki kopi ke lështin kërpesh qenit. Ua, qka, Gjek? Edhe ti e ke shkri krejt u kotin në dhëm qenit. Qka, pre? Jo. A je mërë ti normal? Ani mu më thëj kja aty, me so par, a di qka lje krejt, bal, hecë pa du me diskutu me ty mani. Mu mam t'jallim, po lecë, mu nësh mu këty falimderit se e përfundum na bisedën personalit me burin. Po bre, qaj qenë? Gjek, telefoni, kush po ti? Kusho bre, Gjek, kape telefonin? Ja, më s'pëngja numrin. Kape more telefonin, mos janë këta me na informu për qenë, ndikosh? Ajtë se... Kape, ama premu ta kopi, qek se mos... Që agjenda e kopi? Agjenda, mërë, që pa agjenda? Kape, oj, humnere! A, kujdes me fjallorin. La! E, majra... Kush? Shtë, cële e shoqe? Shoqe? Me shoqe? Në aeroport? O, kape. Maldive? Pa qka je bërë tje, thëmë pa, hajtë bre poshë, zëtë se kape më këthi. Po ma se më gjallë këto para, pa e një.
Ufa. Oha. E, mara. Allah. Po, m'fal, po, zotin, se unë veç ka... Ka dalë, mërë, ku pesir të ka kështë ti. O, veç do shtë... Që ma mshili. O, ty, shalterat e komunës të mshetëshin, ha? A pe mërë falë kushke? Kushke, mërë falë, o, zëtë që dojnë me ti pjas nervat. E, mërë, zëtë, po, lecë pash, zotin, falë pash. Se seriozisht pak s'jemi në rregull, falë kushke! Nuk e di, jo, i robi se di se veç tha. Thuj ati, se une po du me bo fraer, edhe më le të harën këtë numër, më s'thirë më. Gjek, qaki, shpirë, qaki, gjek, a jemi. Shpirë, mirë, më rabi, mirë, po. Shushtë më dhime në shta njerë që thirën ka bëmë. Zate, me shpirë të jemë që represoj e ndishëm ashtë. Mosë një vërët, hajtë. Jo, jo, pret argjent, pret se e kom një pozën kumë që e poj mune me gjekun. Hajtë, hajtë, tonë. Hajtë. Qërë, qërë, qërë. Ha, ha! Qëtash, që shtu kam qafë mjë po. Veq juve dëve bashkë. Hajtë. Hajtë, se pasha pa minë kime poti. Qka bre, do me re veç pëse boni fotografia? Jem për fotografi, për e pe që shëmoj ke aparatin si shtrem. Në ma tjerë, bre. Balo me di robë, je gjandara, halal të këllë. Më falni, apo më falni vispa? A metëm të qeni, apo? Se edhe në mjeta dy qërë si në komë. Qeni, ku atë qeni? Me kënë ka qenaj? Që 100 milion herë jemi të të kalëzu që jo dojnë me shetit me Rebekën. Si duket? Kështë qeni a? Si... Qeni, qeni duket, qeni madha vëllo. Qeni shorët të... I lirë. Qeni roce pastër të lirë. E përse... Bë, kanë mënu qëta këjshia me në morë. Dhe rrapë kise me bësh arat lanin asas diqe të që përgjë. Si ti po që shqip. Në në rrapë në olët. Si njëtë kështë, është, kruja të se që jeni maj fërtin bët, pa shafa mele me bë me të në gjitë, pa një me të nëzonë si zgrabe me të kopër rëmishë më dërë, lapë të në gjitë me dhe më rapë, ue që është maj fërtin bët, a doj ta këpudë, pej veni të nëzirë, është i fërtë, mëret goti si pitë bëllë. Mirë, në marrëve që ajo ka... Më falë, ku është kjo Rebeka? Qeni që në hemërë, tja, je ka në ngëna jo, o dalë me shetit me qenin. Do me thëmë pas ka humbur dhe Rebeka. Jo, më qëma Rebeka, aj, zo, qek. Pas ka u qika. Qek, që bojnë qika, pas ka u. Qa për mjeni note, e matë shumë, di matë shumë, di për mjeni note, që se pas qvysh, keme kuptu ma përpora se më një, gje. O, kësë nga shashtin si qaj qaj e dhe pëllak, qaj! Dole, ka dole, qëci! Qëci, mos e tranoni djallin, së është mërzit që më hamdi shpirti mamit. Mos qaj shpirti mamit. Mos më qaj! O, e gjejmë qenin. Qeni, qeni, që zërë më qeni më qaj! Pajtisa ka i! Pajtisa! O, që më pajtisa, s'ka i pajtisa, o tu më shqip për mas me bërë mund. Pajtisa! Pajtisa! O, shumë ne! Mos bërtit ne! Që? Edhe te, kape telefonin edhe there grunë tonë se në lodhe. Në, në. Që? Edhe po është zëtit, a për shëni njerin që është ju morë me gjendje faktike, shëni me pimera të rap, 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 ju bajtesa, bajtesa. Do me thëmë në pas ka humbur Rebeka, ka humbur bajtesa, vetë qeni. Kukuk. Vespap. Ua, tre. Gjek. A pe i shkurtoni personajët tashma si qeveria ja u shkurtere dhe kësë bëgjeti da? Ma vë, se s'këshyre, valoj pak njerës nuk këshyre. Ma ne, pa? Ma, dhe i e këshmë që në të në mund qofës. Pajtis! Kuj e pajtis? Qysh? Pse më rejo shkutët të boba, pse? Po. Pajtis, a që pëni i ta u shani e ma? Ha? Qeni e që pëni i pëshani e më këthëna si të ju? Qysh? Qysh? Jo! Jo! Shqy syra, se po shkojone, valla, valli. Ani, mirë. Hajde për mira. Mësë mërë, zetë një. Bet mira. Kam di e gjetëm qenin. E gjetëm qenin. Unë pa mamë.
E pas e nga bit! Qenin, a? Je me shpar qenin e bit, e në gjithë qenin këta pajtisës. Gjaferi ma pas ka buktohen! Gjaferi ma pas ka buktohen! Jësë për qëtësën e se fort mirë për dipse! Kam ti pisi! Shka me bufin, me ripësht, më pëtërëmatuar! Se pasha familjen, hajt, hajt. Se, ka peshe, ka u kudha në për një për në kërritë. Hajti se fart mirë, pe di pse Gjafiri. Pse Gjafiri, pse? Qysh mëre pse, qysh pse, po qka këmërone në beljeve Gjafiri? Se a kish kirqani me traktor për shembo. Pse Gjafiri, mara. Po më shileguin ti. Që, mos falë, shtë. E mora vesh pse? E mora vesh, e mora vesh. Do me thonë, tash ajta ka marrë qenin, edhe ta këthen borgjen edhe do në mu pajtu. O me morë hapja. Shile guen ti. Që, mos falë, shtë. Ka qenë në një me një, e ka marrë qenin edhe do mu pajtu. Por e bekën mërë pse e ka marrë? Që bre pse e ka marrë e bekën se e betë dhema në alë për një qësë për flasë. A kur e te hapë, shile guen ti. Që, mos falë, shtë. E, që. A ki kryt të pak me këngje dhe pak? Jo që i ka thuhet, edhe mësoj njerë për gjithë morë shprejhjet. Hajde pse, kalëzo pse? Po kush ja morë qikën e Gjaferit pajtesën që ja pa grabit? Qysh? E kam grabit pajtesën anë pajtje! Barë me andi mbyllë e dojnë se nga tranove me të pajtje! Zbëm nalu! Edhe Gjekër, kush nuk e ka grabit pajtesën? Pajtesa o ardhë me qipt vetin, bile bile me zërë o ardhë në shpire dhe kur qysh së në qkoqët t'i kësoj shpire? Njëjë! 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 Që? Hate se dijene, me dijene, pasha familjen e di sakt, se Gjafere vesh kër vjen, a i dijene, pas është, pat me kupullë e që dajde me pajtu dhe! A e ko, qikën me qikën këna grabita, këna grabita në qikën tonë. Të tërë masën e ka tonë, atë në ma kemi qenët, ashtë ta marën e qenët, a mitët e qenët, së është puna të heqë. E dione, a e këtu ka me ordojsh për një arsuje. Që me dojnë fitim tonë, me bëna i senë. Dione, pa në gjëre, a e kësë, kua i mërë. Hej, po vjen dikush, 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 po Sitin, meni herë mi ashtrovës për më më dhejnë. Për më më dhejnë, për më më dhejnë, pra poli kërë në më dhejnë. Ka është se ljëput, që qa është me drogë, një me qudi ka të zinë. Qudi ka të zinë? Qatë të mërë, pisin, jarë edhe ti, mbëlleni. Qika ti, sësa i mirë? Mirë mëra, e që keni ju kështu që e një veshkajt Kosova o që ka? A ka fillu lufta? Luft, ja. Mazi se luft! A po, a? Unë po du mu bë komandante. Gjabre, gjak shqiptore, me njerë do mu bë komandante. Shqide, guet ti! Që, nësë po, shqt! Republik, Rebek, asë një fjallë! Rebek, shpirti tezës, kalcoj tezës, a kanë lëndu, a je mirë? Mirë, mërë janë. E qatë kanë, mërë pojnë! Ne bre momë, si po një qikës presion krejtu i forë, se da shto është traumatizu, ma lemani mu? Rebek shpirti tezës, kalëzë i tezës atë lëshuna? Po, a i vlavi paj tezës me babën e vetë, ma që të një thesë edhe këndoshë martu me zërë. Ufa, në mire! Do ale që të colë, Gjek. Edhe? Edhe i thash jo. Jo se, këshërë që shumë vesh. Po, shkajmi martu fustona dhe tani shkajmi martu. Po, dhe sa i vlavi paj tezës ishi koqë.
Vike era dele, ish libe dele, edhe era bogla. Grancë për ashtë. Qëra e bat dardëm? Qërë e kokonon? Qërë nëmëre se përna ikna e ka shkojnë të lidhëm? Hajde! Qërë me lidhë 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 me to? Ku është marëm? Pajtesa? Pajtesa!